Gjenerata që ju i përkisni e mërgjimtarve, mund të them që është gjenerat e sakrificave, e peripecive të ndryshme, por që ka ndërtuar një imazh pozitiv, ka krijuar ura miqësore me vendasit ku ata jetojnë në shtetet të ndryshme të botës, pak a shumë ka ndërtuar një fundament vlerash ku gjeneratat e reja e kanë patur më të lehtë, pastaj për të integruar në përgjithshmërinë dhe në jetën e atij vendi ku ata jetojnë. Po, sa jeni ju të kënaqur me gjeneratat më të reja, qoftë në Holandë, por qoftë edhe më gjerë në diaspor? E fat një pyetje shumë e mirë, faleminderit për pyetjen. Gjenerata jonë, tham, edhe ma heret e theksuam disa herë, kishte fatin që një supet e saj të bartë sakrificen, të bartë shumë procese me rëndësi për vendin, për Kosovën, për poplën, por edhe sakrifica dhe vështërsitë e saj në integrimin e shteteve evropiane dhe botërore ku jeton, se integrimi dhe jeta në vend të huaj nuk është fare lehtë. Domethënë, gjenerata jonë ka dhënë provimin besoj shkëlqyeshëm edhe në integrim në vendet ku jeton, por edhe në kontributin për qeshin kombëtare dhe të vendeve tona, si para luftës, gjatë luftës dhe tash në shtetë ndërtimin e Kosovës. Për posë kësaj, gjenerata tona kanë arritur në mënyrën më të shkëlqyer që të edukojnë brezat e ri, fëmijët e tyre, dhe sot, falë këtyne gjeneratave, fëmijët tanë sot kanë arritur rezultate të jashtëzakonshme në të gjitha shtetet e botës ku ata jetojnë. Dhe thëmë me plot kuptimin e fjales që jenë një promotor i fuqishëm i sukseseve të tyre në përmbar botën.